Sa po kanë përfunduar procedurat për njoftimin e akuzës dhe ndalimin e tre prej kontrollorëve, zotit Armando Fezga, zotit Muhir Mezini dhe zonjës Flora Ndreca. Akuza që komunikohet nga organi hetimor është përdorim detyre në bashkëpunim në 248-25 i kodit penal. Na është vënë kopje një dispozicion, një kopje për zërbalit me të cilin është bërë komunikimi akuzës dhe ndalimit personit, kopje të cilin e vënë dispozicion. Kjo është përsa i përket pjesës informative. Si është gjendja atyre, sepse njëri prej tyre i kishte kaluar Covidin, apo jo? Po, zoti Fezga sapo ka kaluar Covidin, mund të themi që nuk është në kushtet më të mira shëndetësore për të përballuar një proces para burgimit prej 48 orësh. Për sa i përket akuzës, do të ishte koment ligjor. Unë personalisht gjykoj që akuza është një akuzë që nuk mund ngrihet nda një punonjësit një shoqëri anonime, është një akuzë që mund ngrihet vetëm nda një punonjës që ushtron një funksion publik, një institucion shtetëror, është shpërdorim i detyrës shtetërore, kështu që nuk e di me çfarë arsye prokuroria gjen këtë si vepër penale për të ngritur akuzën. Çfarë shëndrimi kanë mbajtur të ndaluarit? Zero epitet, nuk e kuptoj shumë. Çfarë kanë thënë përpara, kur janë vënë përpara faktit që do të ndalohen për 48 orë deri sa të dalin për mas sigurie? Kur janë dhënë të firmosin për shpërdorim detyrë? Të dyja për të gjithë të ndaluarit, për zërbalin që kanë firmosur me kundërshtime, me pretendimin që ajo çfarë është shkruar në për zërbal si arsye për ndalimin e tyre është një stisje asaj që është realitet ose një keq interpretim i aty që do të konsiderohen mesazhe në WhatsApp. Ky është qëndrimi, e kemi deklaruar. Se duhet këtë një argument që e mështet. Atere, ju kemi vënd të dispozicion për që zërbalin, merëni dhe analizojni vetë për që zërbalin dhe në thoni nëse një shtetas në Republikë Shqipëris mund të ndalohet në gjëndje arresti për ato që shkruan në për që zërbal. Bëjnë një vlerësimin vetë, sepse vlerësimin im do t'ishte një anshëm dhe nuk do t'ishte korrekt. Janë komunikime mes kontrollorëve? Janë komunikime në një chat grupi, të cilat janë konsideruar si provë nga ana e organit. Komiteti Mbrojtjes Civile ka vendosur që t'i zvendësojë kontrollorët në mbledhjen online të fundit. Çfarë gjykimi keni për këtë? Nuk kam asnjë gjykim, është drejtë e tyre të marrin. Po ta mbaroj përgjigjen, mos e drejt. Komiteti Mbrojtjes Civile ka të gjitha drejtat të ndërmarrë të gjithë hapat e nevojshëm që gjykon për të vendosur atë që konsideron të durim ose zgjidhjet problemit. Është e drejtë e tyre. Të bëjmë një sqarim. Është e vërtet që Alp Kontrolli është një shoqëri e cila është me vetë financim, por nga ana tjetër është një shoqëri e cila është shoqëri në pronësi të Ministrisë së Ekonomisë dhe Energjetikës. Dhe Ministria e Ekonomisë dhe Energjetikës apo çdo entitet tjetër shtetëror kishte të gjithë mekanizmat e nevojshëm ligjor për të bërë të mundur financimin qoftë nëpërmjet HUAS. Nuk ka asnjë klauzulë ligjore që e pengon Alp Kontrollin në kushtet e garantimit fondit pagave që të hynë tregun e lirë dhe të marri HUA. Si kur se ka marrë HUA në vitin 2019 për investime, mund të merte HUA dhe për paga. Policia pretendon se kontrollorët mund të kenë rrezik për të u larguar. Prandaj është dhënë urdhër arresti. Është pretendim. Është pretendim cilin nuk ka asnjë provë që ta provojë, asnjë nga kontrollorët nuk është larguar, ato kontrollorë që nuk ishin të shoqëruar kanë qenë mbrëmjen e djeshme këtu dhe sot që të gjithë këtu. Cila është arsye për cilën kontrollorët duhet largohen dhe me çfarë do largohen se avionet nuk punojnë? Faleminderit. Të ishin prononcimet e avokatit të kontrollorëve.